Policia Kosovës dhe Kfori krijojnë situatë të jashtëzakonshme për të treguar muskujt në situata konflikti e trazirash. Në njërën anë, rolin e protestuesve e luanin Gjermanët, ndërsa policia e Kosovës ishte e para që duhej të intervenonte për të qetësuar situatën. Ndërsa në ndihmë, policisi erdhi Kfori Turk, që dëshmonte një bashkëpunim të ndërqjell të këtyre forcave të sigurisë, por veç policisë dhe Kforit, në këtë trajnim ishin të përfshirë edhe emergjenca e spitalit, si dhe brigada Aziar Fixve, gjë që drejtori rajonali policisë në Ferizaj lavdroi bashkërendimin e këtyre institucioneve. Është një rast i mirë kjo që të dëshmohet se sa policia e Kosovës ka rritë profesionalizmin e saj, sa kapacitetet e saj janë të gatshme për të vepruar, edhe po ashtu janë të gatshme për ndërvepruar me Kforin. Ne jemi shumë të kënaqur, të kënaqur me bashkëpunimin që kemi pas me trupat e Kforit, sidomos me trupat e Kforit amerikan dhe këto trupa tjera që marrin pjesë edhe që punojnë në zonën tonë përgjithësisht. Domethënë gjithmonë bashkëpunimi ka qenë i mirë, mirëpo nuk do të thotë që s'mund të avancohet edhe më tej. Gjithashtu një nga çështjet e këtij ushtrimi ka qenë edhe testimi i kapaciteteve ndërvepruese edhe komunikimin ndërmjet agjencioneve ndryshme. Edhe kë edhe në të kaluarën është dëshmuar që ne kemi pas mundësi të mira të komunikimit edhe tash, domthonë shpejtësia edhe efikasiteti i këtyre shërbimeve që kanë ardhur dhe kanë vepruar këtu ka qenë jashtëzakonshëm. Por reagimin dhe ndërhyrjen e policisë së Kosovës e lavdroi koloneli Kforit amerikan, i cili ndër të tjera tha se është mahnitse të shohësh se çfarë performance profesionale kanë arritur të tregojnë forcat vendore. Unë jam shumë i befasuar dhe kam mbet pa fjalë, kur e kam kuptuar se çfarë bashkëpunimi kemi, madje me profesionalizmin e policisë së Kosovës, sa në fakt ne kemi mësuar shumë gjëra nga ta, gjë që na ndihmon edhe neve që të jemi më të mirë çdo ditë në qëllimin ton. Një situatë e tillë e simuluar na ndihmon shumë që në raste të tilla kur duhet bashkëpunojmë me lidhjen që kemi krijuar, do të kalonim shumë më lehtë në një operacion të mundshëm në të ardhmen. Si policia, edhe Kfori e mohuan se trajnimet e sotme kanë të bëjnë me situatën aktuale në Kosovë, derisa shtuan se një trajnim i tillë është i përvitshëm. Meq rast bëhet edhe për të rritur efikasitetin e komunikimit të ndërcjell mes forcave të sigurisë në Kosovë.